Një nga personat të, të cilët prej kërë e të rion velia është prezentuar si personaj që duhet marë shëmbull është edhe Flavio Tosi. Në vitin 2016, Velia e konsideroj e shkure në Veronës si histori suksesi. Një ndërmarje publike e bashkis Tiranës dhe bashkis Veronës do të menagjoj në pjesën qëndrore Tiranës si gjithë qështet që e pastrimit. Të... Pas kësaj deklarate, izgjeduri parti socialiste u akuzua nga opozita si bashkëpunim me mafian pikërisht për pastrimin e mbetjeve. Il vostra amika, amiko, tosi si dimeta. Sigurisht, si gjithë një, velia je konsideron sulm nga taj që nuk ja duan të mirën tiranës. Sot, mediat italiane i kanë dhënë buj lajmit të ndalimit pikërisht të Flavio Tosit, i cili akuzohet për disa vepra penale që kanë të bëjnë me pastrimin e mbetjeve. Krimet e hipotezuara nga kujetimi janë pjesmarje në organizim mafioz mashtrim, riciklim, zhvatje, trafik droge, korupcion, konkurenze pa regullt, transferim mashtru e të mirave materiale dhe faturave false. Nga dokumentacioni i dosjes hetimore, Flavio Tosi akuzohet për pjesmarje në përvecimin e fondeve të shpërdoruara nga ish presidenti i kompanisë komunale të mbetjeve urbane, Andrea Miljoraci. I vënë në ares shtëpijak e për një shumë jo më pak se 5.000 të përdorura për të paguar faturën e një agencije investigative hetimi për një shërbim që në të vërtet nuk është kryer nga Amia, por për interes të Flavio Tosit. Se bashku me Tosin janë edhe 23 personat të tjerë të grupit të rëzik shëmë Një shenjë alarmi kjoj që duhet pare dhe për rjetin e bashkëpunimit në Shqipëri. Ndërsa kure bashkja ku i tjera në spritet që të mos e reagoj ose të hidhet në surm duke fajsuar sërisht opoziten apo mediat për lejmet që publikojnë.